Hajde shkojmë me telefonot. Alo, përshëndet. Opa! Në mëngjesi. Ku je Berti? Që këtu në afër Tullnit, sa ka përcyer qytetin e Tullnit edhe janë drejtim të Vjenës. I kam parapërsisht edhe 30 kilometra. Deri në Vjenë? Deri në Vjenë. Nuk e paske shumë. Qësh po kalon Berti? Bacizet, përshëndes ty, stafin tuaj dhe gjithë dëgjuesit pari. Deri tani çdo gjë është duke shkuar në rregull. Për një 3 ditë i kam pas disa shoqërues që më kanë përkrahur shumë këto ditë, që nga dje jam vetën që jam duke shkuar në drejtimin e Vjenës. Na pas ka ik miftarja, po? Miftarja është shku se normal ai duhet më shku në punë, i ka punë të veta, edhe ata të minhenit, edhe ata duhet me punu. Ashtu. E tash për momentin je krejtësisht vetëm? Po, momentalisht që jam krejt vetëm. Qësh është koha? Qësh është koha? Koha është me shi, një shi let nga pak, jo shumë. Po shihet që është vrënd? Po shihet që është vrënd? Po, shi shumë i let nga një që po bie. Po. Sot po pritet më na bashkangjitë edhe Xhavit Shabonaj. Shumë bukur. Me ka thirrë mbrëm, ka thënë se do dalë ekstra. Po. Të eci pak me mua. I lumë. Faleminderit. Shpresoj që nga Vjena apo afër Vjenës do lajmërohet edhe ndokush që të bëj tupdhat segmentit së bashku me mua në këtë rrugtim. Mirë. Qësh pendin vetën kështu? Sa ditë u bon që po udhton? Sot është dita e 18 Bacëzeq. Edhe? Nisën nga deri tani shumë mirë, fizikisht, psikikisht dhe gjaket në rregull është. Për ata edhe jam përgatitur edhe më herët, sepse kjo e kam ditë se kjo sfidë nuk është edhe aq e lehtë, do jetë më e mundishme se sa sfidat e kaluara. Po normal. Mi po kur të kesh për një qëllim të caktuar, çdo mundje ja vlen, sepse kjo sfidë është sfidë humanitare, që t'ju ndihmojmë fëmijëve dhe të moshuarve me nevojat veçanta. Mirë. Gjatë rrugtimit, qysh janë reagimet e njerëzve, apo e di njerëzit çka je ka bon, a nalet kush më të pyet, a policia, a dikusha, a kanë dëgju njerëzit që ti jetu e ki morë këtë mision edhe kimi i dalë në fund kësmet? Përkrahje të madhe kam nga dëgjues ndryshëm në rrjetet sociale. Me po këtu janë të mësuar ta gjermant e austriakt e çekt, sepse këta i kanë gati të përditshëm si njerëzish. Me po jo me qëllime humanitare që është kam unë, sepse unë kam qëllim humanitar, nuk e kam qëllim vetëm hajtë dalë të shëtis pak. Po. Sikur të tjeret. Kjo është qëllim humanitar, Bacëzeq e din fort mirë, se nëpërmjet kësaj sfide dhe sfidave të kaluara, ne ju kemi ndihmuar shumë në vendin tonë. Nga kamioni i vitit kaluar që ka ardhur, 98% tërësisht e kemi shpërndar në për këto familje apo shoqata ndryshme. Po. Një ndër ta je proganist edhe vetë me RTV Fontanës së Bashku. Mirë. Edhe po tec kështu, je happy gjatë udhëtimit, apo ndin lodhje, ka fillu më të kalun monotoni, apo e ki qëllimin edhe nuk s'mbrapsësh? Qëllimi është humanitar edhe do i shkoj deri në fund. Edhe jam shumë i lumtur që çdo gjë është duke shkuar në rregull, pa kurfar problemi deri me tani, sepse unë rrugtoj jo vetëm në përshtigjet bicikletave, por edhe në për rrugë magjistrale ku frekuentimi i kamioneve apo veturave shumë i madh. Edhe në përshtigje malore, domethënë unë i frekuentoj gjitha rrugët. Po se po të shohim ka herë në për do Malije, në për do Zabelet të Mucit, në për... Po, gjithka. Të lumë, Berti, të mirë presim, uroj të shkojmë barë kë mision humanitar. Bacëzeq, unë i ftoj gjitha biznesit që ta përkrahin këtë sfidë, jo Albertin, po këtë sfidë me qëllime humanitare. To bizneset nga komuna i Stogut janë të shumta,
Mi po shpresoj që në ditët në vijim të në lajmërohen edhe më shumë biznese tjera. Uroj dhe shpresoj u bojnë ftesë dhe neve që qysh e the edhe ti, kjo nuk është përkrahje dhe mbështetje për Albertin, po është përkrahje dhe mbështetje për njerëzit me nevojë që ata do të jenë përfitues të këtij humanizmi tonë. Sepse gjithë këtë rrugtim, unë e bëj me shpenzimet mia, me shpenzimet vetanake, unë s'kam nevojë për ndihmë për veti, po vetëm që ndihmojmë këtyre kategorive që kanë shumë nevojë për ne. Ju bacëze që dini mas mirëti sa janë kërkesat në këto drejtime. Shumë sakt, shumë sakt. Berti të shkoft në barë. Faleminderit shumë bacëzeq, edhe ftoj nëse është dikush nga Vjena që e sheh këtë video, të lajmërohen që të bëjnë sadopak disa kilometra, sepse une edhe për ata shoqërues që më bëjnë, që më shoqërojnë, edhe për ta për këtë sfidë japin nga €1 për kilometër. Ti pagun për ta? Jo ata, unë i paguj për kilometra për këtë sfidë, që edhe ato para që mblidhen nëpërmjet rrugtimit, edhe ato të shpërndahen. Hajde të shkoft marë Berti edhe unë u bëj ftesë bashkëdhetarëve tonë nga Vjena me rrethin, le të dalin, le të janë zonë pritën Albertit e le të bashkangjiten këtij aksioni humanitar mjaft sfidues dhe mjaft të mundimshëm që e ka bo Alberti për njerëzit që kanë nevoja në Kosovë. Të lumt Alberti dhe dëgjojmë herë të tjera. Faleminderit shumë, dëgjojmë herë të tjera. Pa tjetër, na herë pas here, do të vejmë kontakt me Albertin dhe të shofim se si po i shkon. Unë kisha preferu që ta përfundojmë këtu pjesën e parë të programit të mëngjesit, edhe ju ftoj në pjesën e dytë që të jemi sërish së bashku.